Enes ibn Malik radiyallahu anhu transmeton se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kush i kërkon Allahut 3 herë xhenetin, xheneti thot: O Allah, fute atë në xhenet. Kush i kërkon Allahut 3 herë ta largojë nga zjarri, zjarri thot: O Allah, largoj atë nga zjarri. Saktësoj Sheikh Albani në Sahih al-Jami'. Realizoj, dija është dritë.